si e keni përcjellë ju këtë rast edhe reagimin institucional deri tani? Të lidhe me prokurorinë në ku? Prokurorinë e Korçës, gjykatën e Korçës, drejtorinë e përgjithshëm të policisë së shtetit që flet në emër të realizimit të punës dhe angazhimit të strukturës vendore dhe së fundmi nisjen e hetimeve të prokurorisë së Korçës për një inspektor në Pogradec, sipas prokurorisë nuk ka dokumentuar si ç'duhet rastin. Shumë normal, çështje penale është. Duhet, nuk mund të flasin dot paraprakisht. Ata duhet kenë prova, po kur të hapet gjyqi do t'i konceptojmë provat, sepse deri tani provat janë sekret. I di vetëm avokati dhe prokurori. Kështu që kemi rast kur të filloj gjyqi, do t'a analizojmë si çështje. Ose në qofë se ju e dini për mbajtjen e akuzës, duhet të ma komunikoni që unë t'jap mendimin tim. Po. Se dim vetëm arrestet, po akuzat jo. Ndërkohë, avokat, gjatë ditës së sotme ka pasur një sër reagime siç ne kemi përcjellë. Një prej tyre ka të bëjë edhe me reagimin e drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit Rum Bullaku, por gjithë debati ishte tek kualifikimi i veprës penale nga vrasje me dashje që e ka referuar policia në vrasje nga pakujdesia nga ana e prokurores së çështjes, kur i është kërkuar gjykatës që t'jap edhe masën e sigurisë për të dyshuarin kryesor. Ju si mendoni për këtë vendim të prokurores në rastin konkret? Është ose paftësi e prokurores ose korrupsion. Nuk mund të ndroj akuzën prokuroria në momentet kur ajo ka mbajtur në këtë nivel që është gjykimi ose hetimi. Ashtu më kanë ndodhur në tre raste, me zi i kam kthyer me dhunë në kuptimin të fjalës. E bën prokurori atë. Nuk e di është ky rast apo nuk është ky rast. Unë them që unë kam raste që prokurori ka zbutur akuzën, që gjë që nuk ndodh fare në procesin penal në Shqipëri. Kam pas një tjetër në Korçën para ca ditësh, ajo e ndoshta 10 dita, 15 ditë, që u tërhoq nga akuza. Që të themon? Këta janë. Pra, prokuroria ende nuk flasë për spakun, flasë për prokurorinë të rrethëve. E rrethëve është e korruptuar akoma. Ky rasti që mi jepni ju, të jep dyshime për korrupsion ose për paftësi të prokurorit. Duhet parë. Inspektorati i lartë i drejtësisë ka për me dije se ka kërkuar kryerit të hetimeve, qoftë për prokurorin, qoftë për gjykatën, për rastin në fjalë. Me çfarë pritshmërisht jeni në momentin që do të kryhen këto procedura, hetimi, kontrolli, pra me çfarë mund të konkludoj më pas inspektoriati? Ka kërkuar ashpërsimin e kësaj akuze në lidhje me prokurorin dhe gjykatën, the. Ka kërkuar që në fakt të kryhen procedura hetimi si për rastin, po, si për prokurorin, si për gjykatën. Si për gjykatën. Atëherë duhet të shkojë në SPAK. Sepse SPAK-u është kompetent për akuzat në prokurori dhe në gjykatë. Nuk e di, e kanë quar në SPAK? Pyes një dhe më thoni. E qartë. Po. Mirë, avokat, unë dua të ndalemi pak edhe tek zhvillimet që kanë të bëjnë me Kosovën. Në fakt, ne kemi përcjellë prej ditësh një reagim të institucioneve ndërkombëtare në përfaqësuesve të Bashkimit Evropian, të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në lidhje me vendimet e qeverisë Kurti. Hapja e urës mbi lumin Iber për automjetet vijon të jetë një objekt të debati. Ne diskutuam ditë më parë kur u theksuat se do duhet të kishte një tërheqje nga ana e kryeministrit të Kosovës Kurti, megjithatë nuk ka një tërheqje të kryeministrit të Kurti, madje ky i fundit thekson se që në vitin 2016 janë përmbyllur të gjitha diskutimet, pra e cilëson këtë vendimarrje krejtësisht të ligjshme në diskrecionin e qeverisë së Kosovës, pavarësisht se po i bëhet thirrje nga Shtetet e Bashkuara Amerikës që të ketë një tërheqje, sepse nuk do duhet të merren vendime të tilla në mënyrë të pakoordinuar. Si e shihni, nga se buron kjo këmbgulje e Kurtit për të mos plotësuar dhe për të mos dakordsuar me faktorin ndërkombëtar? Tani, ai është kryeministër dhe unë kam të dhëna që ajo urë, ashtu si që është ndaluar, i kryon dëme ekonomike Kosovës. Do të jemi realistë. Por fakti që Washingtoni nuk e konsideron si të nevojshme,
dhe më thënë e konsideron si acaruese, kur që duhet të të rikej? Tani vjen problemi një kryeministri të pavarur, të një shtetit të pavarur, i cili merë një akt. Ky akt quhet akt i rrezikshëm në politikë. Por nga rrezikshmëria e tij, rrjedhin dy forma të asaj që do ndodhi. Cila? Gjithmonë me kryeministrin. Pra, ose do iki kryeministri, ose do fitoj kryeministrin në mënyrë brilante. Ska rrugë tjetër. Pra, është një risk i kryeministrit. Por, ky risk i kryeministrit, me sa kam investiguar unë, është fitimi madhe, fitimi konsiderueshëm ekonomik për Kosovën. Pra, ai ka një këtë kartë, po analizojmë politikisht, ai ka këtë kartë, po të hap urën, ashtu si që do ai, jo kështu si që është vetëm për këmësorë, ka një fitim X ekonomik, i cili është i konsiderueshëm për buxhetin e qeverisë Kosovës, ose të qytetit Kosovës. Po, ke dhe një rrezik që mund të vijë nga Serbia. Ju lutem. Sepse çdo rrezik që vjen nga Serbia, një politikan i zgjuar kryeministër i Kosovës duhet të ketë koordinim me Washingtonin, zonjë. Nuk kanë fituar pavarësi vetë ata, le të thonë UÇK-ja, stëro UÇK-ja. Pavarësia ka dhënë Washingtoni, forca amerikane përmjet NATO-s, po drejt për së drejt Amerikës. Kanë bombarduar Beogradin amerikane dhe dini me për. A dhe ka marrë ajo pavarësinë. Ku lishoje pavarësia nga ata që o mori kjo, që o mori Amerika. Pra, që është e vërteta, kjo është historia dhe kur që do të ketë mirë parasysh këtë pavarësish që është anti-amerikanë. E cilësuat një akt të rrezikshëm politik të Kurtit. A mendoni se është edhe për qëllime elektorale në funksion të zgjedhjeve që pritën të zhvillohen në Kosovë vitin e ardhshëm? Rrezikshmërinë e aktit ma jep në koncept ose në kuptim qëndrimi amerikan e para. Kosova pa garancinë amerikane nuk mund të ekzistojë sa ta e sulmojnë.